Në vitin 2017, qeveria kineze ofroi që të shpenzonte 100 milion dollar për të ndërtuar një kopsht të zbukuruar kinez në arboretumin kombëtar në Washington DC, i kompletuar me tempo i pavione dhe një faltore të bardhë 70 metra. Projekti emocionoi zyrtarët lokal, të cilët shpresonin se do të tërhiqte mijëra turist çdo vit. Por kur zyrtarët e kundërzbulimit amerikan filluan të kërkojnë në detaje, ata u përballën me shumë të papritura. Faltoria, vunë duke ata, do të ishte vendosur në mënyrë strategjike në një nga pikat më të larta në Washington DC, vetëm 2 milje nga Kapitoli i SBA-s, një vend i përsosur për mbledhjen e sinjaleve të inteligjencës. Ajo që ishte alarmante ishte fakti se zyrtarët kinez donin të ndërtonin faltorin me materiale të dërguara në SBA në pako diplomatike, të cilat zyrtarët e doganave të SBA-s nuk lejohen të shqyrtojnë. Që nga viti 2017, zyrtarët federal kanë hetuar blerjet pranë infrastrukturës kineze, kanë mbyllur një konsullat rajonale të profilit të lartë që besohet nga qeveria amerikane të jetë një fatër e spionëve kinez, dhe kanë penguar atë që ata e shohin si përpjekje të qarta për të vendosur pajisje përgjimi afër objekteve ushtarake dhe qeveritare. Dërgjërat më alarmante që zbuloi FBI ka të bëjë me pajisjet Huawei të prodhuara në Kinë në majtë kullave celulare pranë bazave ushtarake amerikane në Midwest rural. Sipas burimeve të shumta të njohura me çështjen, FBI përcaktoi se pajisjet ishin në gjendje të ndërprisnin komunikime të Departamentit të Mbrojtjes, duke përfshirë ato të përdorura nga Komanda Strategjike e SBA-s, e cila mbikëqyr armët bërthamore të vendit. Ndërsa shqetësimet e shumta për pajisjet Huawei pranë instalimeve ushtarake amerikane janë mjaft të njohura, ekzistenca e këtij hetimi dhe gjetjet e tij nuk janë raportuar kurrë. Burime të njohura me këtë çështje thonë se nga pikpamja teknike është tepër e vështirë të vërtetohet se një paketë e caktuar të dhënave është vjedhur dhe dërguar jashtë shtetit. Qeveria kineze mohon me forcë çdo përpjekje për të spionuar SBA-n. Huawei në një deklaratë për CNN mohoi gjithashtu se pajisjet e saj janë të afta të operojnë në çdo spektër komunikimi të caktuar për Departamentin e Mbrojtjes, por burime të shumta të njohura me hetimin thanë për CNN se nuk ka dyshim se pajisjet Huawei kanë aftësinë të përgjojnë jo vetëm trafikun komercial të celularëve, por edhe valët ajrore shumë të kufizuara të përdorura nga ushtria dhe të prishin komunikimet kritike të Komandës Strategjike të SBA-s, duke i dhënë qeverisë kineze një mundësi për të pasur akses në arsenalin përthamor të Amerikës. Pasi administrata e Biden mori detyrën në vitin 2021, Departamenti i Tregtisë hapi më pas hetimin e tij ndaj Huawei për të përcaktuar nëse nevojiteshin të merreshin veprime urgjente. Ky hetim ka vazhduar ngadalë dhe po vazhdon ende, tha zyrtari aktual amerikan. Shqetësimet që vuan re zyrtarët e sigurisë kombëtare ishte se komunikimi jashtëm nga pajisjet Huawei që ndodh kur përfitohet softueri, për shembull, mund të shfrytëzohet nga qeveria kineze. Në varësi të asaj që zbulon Departamenti i Tregtisë, operatorët e telekomit amerikan mund të detyrohen të heqin pajisjet Huawei ose të përballen me gjoba ose ndëshkime të tjera. Zyrtarët e kundërzbulimit amerikan kohët e fundit kanë bërë prioritet publikimin e kërcënimeve nga Kina. Këtë muaj, Qendra Kombëtare e Kundërzbulimit dhe Sigurisë së SBA-s lëshoi një paralajmërim për bizneset amerikane dhe qeveritë lokale dhe shtetërore në lidhje me ato që thotë se janë përpjekje të fshehta nga Kina për të manipuluar ato për të ndikuar në politikën e SBA-s. Drejtori i FBI-s Christopher Wray sapo udhëtoi në Londër për një takim të përbashkët me zyrtarë të lartë britanik të zbatimit të ligjit për të tërhequr vëmendje ndaj kërcënimeve kineze. Në një intervistë ekskluzive për CNN, Wray tha se FBI hapi një hetim të ri të kundërzbulimit të Kinës çdo 12 orë. Kjo ndoshta përfshin 2000 apo më shumë hetime, tha Wray. Dhe këtu nuk flitet as për vjedhjet e tyre kibernetike, ku ata kanë një program hakerimi më të madh se ai çdo kombi tjetër të madh së bashku, dhe kanë mbledhur më shumë të dhëna personale dhe korporative të amerikanëve se sa çdo komb së bashku. Që në administratën e Obamës, agjentët e FBI-s po monitoronin një model shqetësues në autostradën në Colorado dhe Montana dhe në Nebraska. Për vite të tëra, ofruesit e vegjël të telekomunikacionit rural kishin instaluar pajisje më të lira të prodhuara nga Kina dhe teknologji të tjera në krye të kullave celulare I-25 dhe gjetë kënë në rajon. Ndërsa pajisjet Huawei filluan të përhapin pranë bazave ushtarake amerikane, hetuesit federal filluan të marrin parasysh diçka të tillë, thanë burimet e njohura me çështjen për CNN. Duke ekzaminuar vetë pajisjet Huawei, hetuesit e FBI-s përcaktuan se mund të njihte dhe të prishte komunikimet e spektrit DOT, edhe pse ishte certifikuar nga FCC, sipas një burimi të njohur me hetimin. Dy burime të informuara për hetimin atë kohë thanë se zyrtarët besonin se ishte e mundur që shërbimi inteligjencës së Pekinit të caktonte kamerat, të akonte rrjetin dhe të kontrollonte se ku do të shkonin. Të paktën disa nga kamerat në fjalë funksiononin në rrjetet Huawei. CEO i Viaero, Frank Dirico, tha se nuk i kishte shkuar kurrë në mendje që kamerat mund të ishin një rrezik për sigurinë kombëtare. Disa ish zyrtarë të kundërzbulimit shprehën zhgënjimin që qeveria amerikane nuk po jep detaje më të ulësishme rreth asaj që ajo di rreth kompanive ose qyteteve ose shteteve që shqyrtojnë një propozim investimi kinez. Ata besojnë se jo vetëm
vetëm që ky lloj ata besojnë se jo, vetëm që ky lloj detaj do të ndihmonte industrinë private dhe qeveritë shtetërore dhe lokale të kuptojnë seriozitetin e kërcënimit, por gjithashtu do të ndihmonte në luftimin e kritikave se qeveria amerikane po synon kompanitë dhe njerëzit kinez në vend të shtetit kinez. Një zyrtar aktual i FBI-s tha se byroja po jep më shumë informacione mbrojtëse për bizneset amerikane, institucionet akademike dhe qeveritë shtetërore dhe lokale, që përfshin shumë më tepër detaje se në të kaluarën, por zyrtarët janë ende duke luftuar një betejë të vështirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.